Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në qytetin e Torinos gjatë zhvillimit të ndeshjes finale të Champions League mes Juventusit dhe Real Madrid. Një panik masiv ka shpërthyer në sheshin San Carlo, ku qindra tifozë ishin mbledhur për të ndjekur ndeshjen, pasi një tifoz kishte hedhur një fishek zjarr duke bërtitur se ishte një bomb. Ka qejsh dashur që, që turma e njerëzve të alarmohej dhe të përhapej një panik për një sulm terrorist të mundshëm. Kjo i ka bërë persona të vrapojnë dhe të zinin poshtë shumë të pranishëm. Mësohet se të paktën 1400 persona kanë mbetur të plagos plagosur mes të cileve edhe një fëmi i cili gjendet në rezik për jetën. Disa prej të plagosurve u dëmtua në momentin kur barjerat për të drejtuar hyrje dalje në sheshu rëzuan dhe pengonin njërzit në arratin e tyre. Prokuroria e qytetit Torines ka dhën verdiktin përfundimtar, duke thënë se ishte një alarm falsë për bombë, pasi dy shpërtimet e dëgjuara kanë ardhur nga një fishek zjarri hedhur nga një jëri. Për tisa të Juventusit, kjo incident të në kujtes një traumatike të fatkeqisës stadiumit Hejzel në vidin 1985, ku 39 tifos Shumica italian u vran pas shembjes së murit në bita për parafinales e kupës Europës me Liverpoolin.